Përshëndetje të dashur nxënës. Po takohemi përsëri me mua mësuesen Mirlind. Nga lënda edukat qytetare do të mësojmë për komunikimin dhe qeverisjen në faqe 85 duke vazhduar deri te faqja 86. Fillojmë duke i rekujtuar njohuritë e orës së kaluar. Pra, në orën e kaluar kemi mësuar për internetin. Çka? Interneti është lloj-llojshmëri mediale, marrim informacione, na ndihmon në mësimin e gjuhëve të huaj. Nëpërmjet internetit kërkojmë apo krijojmë shoqëri, mirë po qëndrimi i tepërt shkakton probleme shëndetësore. Dhe interneti, lidhshmëria e tij me shoqërinë ku kërkohet që shoqëria duhet dhënë informacione në lidhje me internetin. Ndërsa, sot, së bashku, do të diskutojmë për komunikimin dhe qeverisjen. Çka është komunikimi? Komunikimi është bartje apo transferim i informatave dhe ideve prej dërguesit deri te pranuesi, me qëllim që pranuesi të kuptoj atë. Pra komunikimin a qenë ka bartja informatave nga njëri në tjetrin. Ndërsa, qeverisja? Me fjallën qeverisje kuptojmë angazhimin, disponimin, hulumtim, zgjedhjen dhe marrjen e vendimeve, si udhëheqjen e këtyre grup moshave. Dhe analizojmë së bashku. Të jesh qytetar i një komuniteti do të thotë të marrësh obligime dhe përgjegjësi ndaj komunitetit ku jeton, qoftë në fshat apo në qytet. Në këtë kuptim, qytetari është bashkëqytetar që jeton me të tjerët. Pra, për të jetuar në një komunitet, ne kemi edhe obligime ndaj atij komuniteti dhe vendit ku jetojmë. Gjithçka dhe çdo vend qeveriset nga personat apo grup personash të caktuar. Kjo nuk do të thotë se të tjerët nuk kanë të drejtë për të qeverisur. Se cili ka rolin e vetë diko. E kuptum që çdo vend qeveriset nga personat e caktuar, mirë po të gjithë kanë të drejtë për të qeverisur. Se cili njeri ka rolin e vetë dikon. Dhe çka mund të më krijojmë grupe, si qeveritarët e vegjël, për mju ndimu nxënësve. Ju dhojmë ndim nxënësve si me probleme në mësim, me probleme financiare, pa për kujdesje prindrore dhe nxënës talent. Ne, si qeveritar të vegjël, mundohemi që t'ju dhojmë ndim këtyre nxënësve. Ata të cilët kanë probleme në mësim, nxënës të cilët kanë probleme financiare, nxënës të cilët kanë probleme për përkujdese prindrore, mirë po, kemi edhe nxënës talent të cilët kërkojnë ndihmën nga ne që të avancojnë më tutje. Mirë po, cilët janë ata përgjats për mi shty për para këta nxënës dhe mi ofru ndihmën e caktuar. Ata janë drejtore, zëvendësdrejtore, psikologo, apo kujdestarët e klasëve, në rastën mësuesi i klasës. Qeveritë e nxënësve në shkolla. Si funksionojnë? Krijohen grupe të ndryshme.
nëzënësit ndimojnë njëri tjetëri. Pra nëzënës të dashur, edhe në shkolla tona e në qeverit, ku në bashkrimit të grupeve nëzënësit ndimojnë njëri tjetëri. Cilat janë ato grupe? Mundet me qenë parlamentin nëzënësve, grupi të drejtave të nëzënësve, klubi gjelbërt, qytar të rinë, matmatësënt të rinë, e shumë grupe tjera. Pra, nëzëns të dashur, të gjitha ato grupe të cilat qeverisën në shkollën tonë, në nëdheqin apo qeverisën e tyre në nivel vendi apo lokal, dhe krimin e lidhjeve për mes bashkëpunimit në rend të parë e ndimon kri komunikimi i mërfelt. Bisedat konstruktive ndimojnë në zgjedhjen e problemeve, ndërsa bisedat dekonstruktive pengojnë në zgjedhjen e problemeve. Nuk kanë aftësi të gjithë njerëzit të komunikojnë me mirësjellje, as të qeverisin. Dhe mund të themi se komunikimi është qelës kryesor për qeverisje, sepse në bazë të tij ndërtohen të gjitha urat lidhëse. Nga kjo, që tham, ti marrim disa mendime për qeverisjen dhe komunikimin. Të shohëm se çka na ndihmon qeverisja në jetën e përditshme dhe komunikimi. Çka na ishte qeverisja? Angazhim, hulumtim, zgjidhje, marrje vendimeve, ndërsa komunikimi, marrje informatave, informat kthyse, zgjidhje problemeve, respektim i mendimeve, bashkëpunim. Duke i kombinuar këto të dyja, apo duke i mbledhur çka, krijohet një individ i shëndosh, një komunikues efektiv dhe një mendimtar kreativ. Ndërsa, për detyr, nëzës të dashur keni të plotësoni pjesën e pytjeve dhe detyra në faqet 86. Si këshill apo si ozim, mundoni që në shkolla tuaja të krijoni klube të tilla. Faleminderit për vëmendje. Miru pafshim në takimin e radhës.